Hun er inne i båt tjeta. Ja, det er matbukker, så sa jeg ikke kjærne nå. Hvis det er matbukker, vi er på nummer smitt. Ai të hapte imaginatën, fantazin, të linte të zhvillojë ndjesinë e të qëndrurit artist. Robert Radoja nuk bënte kompromis me asgjë, vetëse me kriterin e përzgjedhjes së talentit më të mirë. Në atë kohë, profesori ishte i martuar me një nga gratë më të bukura të Tiranës. Kishte edhe një nën të thinjur e cila vinte atje vërdall. Prandaj, Pallati i Pionerëve ishte edhe shtëpia e profesorit. Atia i krijoi familjen. Nuk është merit me zbulu, është merit me gjyku, me nimu, me përkrah, me inkuraju. Robert Radoja, unë mendoj që është një lloj eminence në artin shqiptar. Është një modest me kokën lartë. E njef të bukur, e di të bukur, dhe e di dhe rrugën në të shkurtër për të shkuar të ke bukur. Sonte ora 25:10 në ekskluziv, Robert Radoja, një jetë në piano.